Ne kthehemi sot të diskutojmë tani për politikën dhe për çështjet elektorale në principet kryesore, në mënyrën se si analizojmë vendet më të zhvilluara perëndimore, por gjithashtu me atë se çfarë ndodh në Shqipëri. Për diskutuar këtë çështje un kam lidhje drejt për drejt politologun Alban Daci. Alban, shumë faleminderit që jemi ne kënaqësi të bisedojmë. Alban, pati një zhvillim në Shqipëri për një, po themi, mbyllje të 1/3 listës kandidatëve për deputet nga partitë politike dhe hapjes së 2/3, por që në fakt diçka e tillë është disi evazive për shkak se, po themi, nga një listë deputetësh rreth gjysma e listës një partie fituese, por mos thëmë për partitë të tjera, mund të përfundoj, po themi, në parlament, dhe kjo redukton goxha pjesën e deputetëve që zgjidhen nga vota preferenciale. Si pe ndryshimet në Shqipëri dhe çfarë po ndodh me ligjin tonë elektoral? Në fakt, ndryshimet e kodeve zgjedhore ose të formulave zgjedhore ka një rëndësi të madhe etike, sepse jo vetëm që garantojnë mirë funksionimin e jetës parlamentare dhe funksionimin e demokracisë, por në të njëjtën kohë mund të jenë në favor të forcimit të shtetit të së drejtës ose të formës së qeverisës, ose në mënyrë të jo të drejtë për drejtë mund të cenojnë formën e qeverisës, këtë rast është Shqipëria dhe Republikë Parlamentare. Pra ka konsekuenca të drejtë për drejta, qoftë në mirë organizimin dhe funksionimin politik të shoqërisë dhe të shtetit, por edhe në rreth funksionimin e shtetit. Dhe normalisht ndryshimet e kodeve zgjedhore gjithmonë janë të debatueshme dhe në republika të cilat ose në forma të tjera demokratike, të cilat janë shumë më të kristalizuara dhe kanë një epikuri shumë më të madhe se e jona. Por për fat keq, ajo që ndodh në realitetin shqiptar ose që ka ndodhur në Shqipëri është që edhe vetë ndryshimet kushtetuese në vetvete ndodhen si pasojë e kalkulimeve dhe interesave politike ose të lidhjeve politike që dominojnë skenën politike dhe nuk janë rezultati një studimi, një konsultimi të gjerë të faktorëve, për të faktorëve politikë, këtë rast edhe të shoqërisë civile, profesionistëve dhe intelektualëve. Historia e kodit të zgjedhor, i cili ka bërë një ndryshim kryesor, mund të themi, është ndryshimet e nenit 64 të kushtetutës që ka ndodhur në 2008. Dhe me këto ndryshime, për parë, formula zgjedhore bëhet e kodifikuar në tekstin integral të kushtetutës Republikës Shqipërisë. Dhe me një artikull tim kam trajtuar edhe rastet e ngjashme ose historikun e këtyre fenomeneve. Dhe modeli parë që mund të themi që është aplikuar për modifikimin edhe për gjendjen e Reichstagut që qenë kushtetuta e Weimarit e 1919-s, pastaj e kanë aplikuar dhe shumë vende të tjera, kryesisht vende të Europës Veriore, dhe në realitetin aktual nga 28 vende, 16 vende kanë të kodifikuar formulën zgjedhore, kryesisht atë të referencës profesionale që ka dhe Shqipëria në nenin 64, paragrafin e parë, që thotë zgjidhet me lista shumë numërore dhe me sistem proporcional. Në fakt, një debat i tillë, duke qenë që Shqipëria është një model thuajse imitim i plot i Republikës Italiane, dhe kushtetuta italiane mbetet një ndër kushtetutat më të vjetra, nëse mund të përdorim terminologjia aktuale tani, ose ndër më të hershme pas luftës zbotore që nuk ka ndryshuar dhe pse ka pasur alternativa. Në fakt, në Asamblejë Kushtetuese Italiane është diskutuar e një gjë e tillë për të vendosur formulën zgjedhore të kodifikuar në Kushtetutën Italiane, edhe debati ka qenë edhe vazhdon të mbetet, domethënë që republikat parlamentare, të cilat kanë një histori të veçantë të bashkimit ose të unitetit kombëtar me realitete të ndryshme etnike dhe territoriale me rrugën e autonomisë, duhet të kenë se zbën versionin proporcional. Dhe për këtë nuk kishte dyshime, dyshimi vetëm ishte nëse duhet të kodifikohej edhe në kushtetutë. Profesionalistët asaj kohës italiane arritën në përfundimin që një gjë e tillë nuk duhet bëhet, pa duhet mbetet në atë që quhet heshtje kushtetuese,
pra që nuk përcaktohet formula, për faktin sepse në një republikë parlamentare duhet të jenë ligjvënësit ato që kanë të drejtë që të përcaktojnë dhe të vënë në fuqi ose të aprovojnë pas diskutimeve të shumta formulën zgjedhore. Mm. Dhe Shqipëria ka bërë një gjë të tillë në 2008-ën. Dhe nuk e di se kush ka qenë arsyeja që pse e ka bërë një gjë të tillë. Shqipëria duke u rrethuar në 16 vende të tjera që kanë një gjë të tillë. Mm-hmm. Nuk e di se bën kjo më të vështirë ndryshimin e marrëveshjes 2008-s, fakti që është në kushtetut. Po sigurisht që e bën më të vështirë, mm-hmm. por ka edhe një diabolizëm edhe në hierarkinë e fonteve juridike, sepse teorikisht kushtetuta është niveli më i lartë i hierarkisë së burimeve juridike dhe të normave juridike të një vendi. Pra do të thotë që çdo lloj ligji elektoral duhet të jetë, edhe nëse nuk është i kodifikuar në kushtetutën, duhet të jetë në harmoni me kushtetutën duke mos sënuar formën e përgjithshme të qeverisës, pra të asaj që ne kemi Republikë Parlamentare. Tani kush është problemi? Në vend që ligji duhet të jetë në favor dhe në sintoni me kushtetutën, tani sa herë që ne do kemi nevojë për ta ndryshuar ligjin, duhet të jetë kushtetuta e cila duhet detyrohet të ndryshohet në harmoni të formulës zgjedhore që ne duhet të zgjedhim. E para një herë përjashtohet çdo lloj opsioni i sistemit majoritar. Dhe nuk e di nëse Shqipëria në realitetin e saj, e cila nuk ka realitetet të forta autonomie territoriale, për shkak të historisë saj, për shkak të që vëtë i vodën, nuk e di nëse Shqipëria duhet ketë pa tjetër e sistem proporcional. Dhe për ta këthyre në një majoritar të pasër, nëse të thejet njerë, ne duhet të shumë përsëri atë njën të kushtetutës, i cili e përsaktojnë qarë se si zgjidhen deputetet dhe parlamentarët e Republikës Shqipërisë. Pra, ka ky lloj ndryshimi i cili ka kaluar fatkeqësisht në një heshtje nga shoqëria civile, dhe ka ardhur i aprovuar me një formë okulte, mund të themi, sepse është vendosur nga diktati i dy liderëve të dy forcave kryesore politike, dhe vetëm pasi është bërë fakti kryer, pra pasi është dërguar për votim në parlament, përsëri shumica e parlamentit dominoi për shkak të liderëve që i kishin zgjedhur, pra nuk mund të kishte dilema që do kishte një votim kundër. Dhe nuk ka pasur asnjë lloj debati serioz për këtë lloj formule që ka zgjedhur Shqipëria dhe nëse do ta zgjidhet apo jo. Dhe pyetja më thelbësore që mbetet pas këtij lloj kodifikimi është: a e ka cenuar Republikën Parlamentare e Shqipërisë në ndryshim të tillë i kodifikuar në kushtetutë apo jo? Unë kam dyshime që e ka cenuar, sepse deputetet nuk kanë më forcën e ligjvënësit. Deputetet duhet zbatojnë një formule cila është e papërsaktuar. Thjesht pastaj mund vendoset çështja e primatit ose jo, mund vendoset mënyra e ndarjes së territorit dhe përsëri kjo bëhet me një ligj, por nuk ka dilema, pra çdo lloj kodi zgjedhor që duhet të ketë Shqipëria pa dyshim kushtetuese duhet të jetë proporcional. Okej. Okay. Përfundoj, ndjes. Pra në këtë këndvështrim, unë mendoj që problemi kryesor i problemit të kodit zgjedhor dhe të ndryshimeve të fundit ka nisur në këtë ndryshim kushtetues. Mm. Dhe ajo që është për ta nuk keqë është sepse mungesa e seriozitetit të politikës, e kam thënë edhe një rast tjetër, nëse keni vënë re, në pakte në legislaturën e fundit kemi pasur një përplasje të madhe mes politikës edhe gjykatës kushtetuese. Dhe kjo lloj përplasje çfarë nuk kupton? Nuk kupton tendencën e vazhdueshme të politikës ose të institucioneve të shtetit për të dhënuar kushtetutën.